Drejtori për Europën Juglindore në Departamentin Amerikan të Shtetit, Jonathan Moore, ka tërhequr vëmendjen se lufta kundër korrupsionit duhet të përfshi institucionet e drejtësisë dhe jo institucionet politike. Mesazhi i fortë i zyrtarit të lartë Amerikan ka ardhur në takimin me presidentin Bujar Nishani. Jonathan Moore dhe presidenti Nishani kanë rënë dakord se lufta kundër korrupsionit, reforma në drejtësi dhe reforma territoriale janë sfida shumë të rëndësishme që duhen fituar në interes të qytetarve dhe ambicies europiane. Në këtë kuadër, Moore ka vënë në dukje se për shkak të diferencave të krahëve politik, presidenti mund të luajë një rol të rëndësishëm për afrimin e tyre. Në ditën e parë të vizitës në Shqipëri, Moore ka takuar dhe kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, por dhe ministrin e Mbrojtjes Mimi Kodheli. Kryetari demokrate ka shfrytzuar këtë takim për ta njohur zyrtarin amerikan me gjendjen shqetësuese të demokracisë në vend, duke u ndalur kryesisht në dy çështje themelore që kanë të bëjnë me zbatimin e vendimit të gjykatave dhe respektimin e mandatit të institucioneve të pavarura. Nga ana e tij, Moore ka thënë se respektimi i vendimit të gjykatave është një standard ndërkombëtar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të shqetësuara kur standardet ndërkombëtare nuk respektohen. Ndërsa në njoftimin për media të ministrës së mbrojtjes, theksohet se mes Moore dhe ministrës Kodheli në qendër të bisedës kanë qenë reformat e qeverisë shqiptare, kryesisht të ministrisë së mbrojtjes. Zyrtari i lartë amerikan ka vlerësuar punën e bërë deri në këto momente dhe ka inkurajuar ministrën Kodheli për vazhdimin e mëtejshëm të këtyre reformave. Drejtori për Europën Juglindore në Departamentin Amerikan të Shtetit, Jonathan Moore, është ndalur në Tiranë për një vizitë 3 ditore. Takimet e tij zyrtari amerikan ka vendosur të nisë me presidentin dhe ministrën e Mbrojtjes, dy institucione këto që ditët e fundit janë përfshirë në akuzat të ndërsjellta.